fragment nga libri do e lexoj një vajzë re, një nxënëse e lindur në mërgim, që fal prindërve të saj dhe angazhimit të tyre, vazhdon që të ruajnë fjalën shtife të gjallë. Ajo trashëgon vlerat të larta. Pran jush, Floriana Palushaj. U largua haka me ma shumë mendime, çka i qfaqi me pashkën, por edhe me tira që nisi t'ja thot vetës. Kur si e i zoti, apo e zoja për kur gja, a shtirë me pas miqë e dasha mirë. Duhet me pas shumë limje për atjetrin, për mi uafrua e me të ndimua. Pas tan atirave, kanë ke qpi busime s'le, son të ndekësha, këta kanë me mshti në vorë. S'me lanë me u korit e lë për depun. Kojshia e mirë ash vla e mbi vla. Parizi këti shekulli, a i nuk lupi se toke të ti, që t'kanë lanë babë e babgjysh, por mirësi e paqë, e me qëtri dorën për ndim. Një moftu, zoti, për mua, kjo shpi me këto gra punata, ma shtuën jetën. Jeta shtot për gjdo njanin, kur banë mirë. Jela maj lirë në zemër e shpirtë. Banë mirë se gjenë mirë, kështu e kjetë zoti dhe zoti me ty. Kështu kanë thanë e thonë gjithmonë, po unë e shkreta që si jam e zoja me i ba mirë askuj, e o jetë, me pas ba me na janë qetë në toka tona, na nuk ishim da në sa fejna. E di njërë këta që na rëthojnë, se kune e gjenë dikështin e pa kujdesin. Me pa të thanë pas dritë, se me thanë pas trametë, nuk po i vje fjalla ma shumë se kjo shqypë, që më kanë lanë nane babë, kur thoshin për njerin e vdekun. Pas dritë, baba Halili bisedojshin me bacin, e kur ishin në vujtje se nuk dishin qka po bahet. I thote baba em bacit, shumë shtira është baco, popullin tonë e qoruan dhe sakatuan, me tri fejna, tri mendime e tri zemra. Hajde bashkoj, tash jem shumë mirë se si mu i martë koha, por ajo mos artë, pra e keqja mos artë, shumë herë prej të pa kuptuamit, e let vete të asilin të keqen, e kur të mysim me gjatë të huj që sa është të jotja, let kryon dhe asina, ajo gjithmon ashtë të keqe, krom që gjithmon kruhet, e lebaci jashtonte, jo, kur mos artë,